Tre persona humbin jetën pasi automjeti me të cilin po udhëtonin doli nga rruga dhe përfundoi në një kanal. Aksidenti tragjik ndodhi pak pas mesnatë në autostradën Milot Thuman, pranë fshatit Gjorm të Kurbinit. Viktimat e këtij aksidenti janë Saber Duma, 45 vjeç, banues në Durrës, Urim Pepa, 39 vjeç, banues në Tiranë dhe Nikol Gjoni, banues në Gjexhan të Pukës. Tre personat po lëvizin me një automjet Toyota në drejtim të Fushkrujës dhe pranë fshatit Gjorm drejtuesi I mjetit ka humbur kontrollin, duke qarë mbrojtës e nënësore të rrugës e përfunduar në një kanal me ujë. Saber Dunga dhe Urim Pepa u gjetën të vdekur brenda makinës, ndërsa personi tjetër u gjetë në kanal pak metra larg vendit të ngjarjes dhe u nxorr nga pulumbaret disa orë pas aksidentit. Policia, e cila mbërriti më njëherë në vendin e ngjarjes, nisi hetimet për zbardhjen e shkaqeve të këtij aksidenti, ndërsa nga të dhënat paraprake dyshohet se shpejtësia dhe përgjumja drejtuesit të automjetit janë bërë shkak për aksidentin që u mori jetën tre personave.